Romeo dhe Heidi janë martuar në fshehtësi. Artisti shuan kureshtjen. Romeo Veshaj dhe Heidi Baci janë duke jetuar lidhjen e tyre të dashurisë pas përfundimit të eksperiencës së Big Brother VIP që i bëri ata bashkë. Ato janë parë gjithkohës në shoqërinë njëri tjetrit, sa në Itali, herë në jug të vendit. I ftuar në një program televiziv, Romeo pyet nëse ka ndonjë plan për martesë me Heidin, por përgjigjja e tij që mjaft konfuze. Ndoshta edhe jemi të celebruar dhe nuk e di njëri ka qeshur. Martesa do të vi, por se çfarë kuptimi ka nëse un them këtu pa ja thënë asaj shumë shpejt, por nuk e dim fiks. Kur ta ketë shkruar Zoti, tha ai.